E kanë nisur nga hiçi. Kanë pasur si pasuri vetëm pasionin dhe kanë ecur në shtigje dhe rrugë që nuk i kishin njohur më parë. Tani janë ata që janë, njerëz që mbajnë këmbë industrinë e turizmit, që sjellin valutë të huaj për ekonominë shqiptare dhe që e rendisin sektorin e tyre ndër tre të parët për xhiron ekonomik të realizuar. Por ne nuk i njohim ose i njohim pak. Albanian Excellence dhe Travel Magazine Balkans vendosën në Tiranë krijimin e çmimeve të përvitshme Tourism Grand Excellence me qëllimin e rinjohjes së personave, ndërmarrjeve, institucioneve në industrinë e turizmit mbar shqiptar, të cilat janë lider dhe kanë frymzuar dhe transformuar mënyrën e të bërit turizëm në Shqipëri dhe kudo ku ka shqiptar dhe që flitet shqip. Sipas autorëve të nismës, kjo është një përpjekje modeste për t'i dhënë turizmit vendin që meriton, si zë i fuqishëm në ekonomi dhe për të inkurajuar guximtarët e kësaj fushe, e frymzuar ata që duan, por hezitojnë të orientojnë energjitë e tyre në sektorin më të bukur të ekonomisë. Terreni ku zhvillohet turizmi shqiptar është ende në një mas të konsiderueshme një xhungël informale, por autorët e kësaj nisme, së bashku me ata që respektojnë rregullat dhe ligjet e tregut, do synojnë të evidentojnë shembujt për të ndjekur. Por çfarë është Tourism Grand Excellence? Ideatorët kanë në fokus dy qëllime kryesore: evidentimin e eksperiencave të suksesshme dhe praktikat më të mira të turizmit respektiv në Shqipëri, duke ndikuar pozitivisht në aktorët e kësaj industrie, si dhe kultivimin e një kulture ekselente në industrinë turistike, të orientuar nga cilësia dhe qëndrueshmëria. Hollësit do t'i dëgjoni nëpërmjet këtij emisioni që besojmë se nuk do të jeti vetmi me këtë tematik, po të njohësh edhe strategjinë ndjekur nga organizatorët. Sipas organizatorëve, në këtë konkurim mund të marrin pjesë të gjithë personat fizik, si përmarrje të njohura ligjërisht në Shqipëri, sipas natyrës së mposhtme. Operator turistik, rezorte, hotele, aeroporte, porte, organizata jo qeveritare, guida, agjenci udhëtimi e të tjerë. Zoom Travel ju a ka bërë ITU-esve ftesën e pazakont për të qënë pjesë e këti emisioni në televizionin e vetëm në Shqipëri dhe rajon, dedikuar turizmit për të treguar aventurën e tyre. Përshëndetje shikues, riqemi përsëri në Zoom Travel si çdo të premte për të diskutuar një tjetër tematik që në këtë rast lidhet me vlerësimet. Pra vlerësimet e industrisë së turizmit, ne do të kemi ekspertët dhe gjithashtu organizatorët e një nisme, do ta nisme zonjën Flora Nikolla, themeluese dhe drejtore ekzekutive e Albanian Excellence, të cilën do ta kemi në një lidhje të drejtë për drejtë Skype. Mirëseri zonja Nikolla. Përshëndetje. Kënaqësi. Do të kemi gjithashtu edhe zonjën Flora Xhemani Baba, themeluese dhe drejtore ekzekutive e Travel Magazine Balkans dhe gjithashtu edhe nënshkruese e memorandumit. Mirëseerdhët. Faleminderit për ftesën. Do të kemi edhe zonjën Jacqueline Gjolla, moderatore dhe gazetare. Mirëseerdhët zonja Gjolla. Mirëseerdhët gjithashtu, kënaqësi. Do të kemi gjithashtu pranë meje edhe zotin Zak Topuzi, kreu i shoqatës së hotelerit turizmit dhe gjithashtu një ndër nënshkruesit e memorandumit. Mirëseerit zoti Topuzi. Mirëseerit gjeta. Në pjesën e dytë të emisionit do të na bashkohet gjithashtu edhe gazetaria Mirilda Tili. Do të nisim me bisedën, por në fakt do t'i drejtohem zoti Topuzi duke qenë se është një ndër nënshkruesit e këtij memorandumi, por në të njëjtën kohë gjithashtu edhe me shumë eksperiencë të gjatë tashmë në sektorin e turizmit dhe në këtë industri e cila ditë pas dite updatohet. Cili është qëllimi i kësaj nisme? Çfarë është ky memorandum? Në fakt dhe nga i serdi del qartë që kjo është një nisëm për t'i dhënë vendin e duhur industrisë turizmit e cila për 33 vjet është përpjekur në rrugë mjaft të vështira pasi mos harojmë që sot turizmi është industria më e rëndësishme e Shqipërisë, sipas Eurostat. Në siguron 43.6% të gjithë eksporteve të Shqipërisë, pra është një rol shumë i madh. Dhe për thënë vërtetën, ka pasur hapa shumë të vështirë, atëherë kur baza materiale mungonte, kur kishte me ditë pa drita, duhet punoje me gjenerator 24 orë. Kur dhe format e organizimit nuk dieshin. Format nuk dieshin, mundësit për kredishin të pamundura, deri nga viti 2000, dhe ata pionerët e parë të cilët e nisin këtë industri duhen vlerësuar, duhet ta ndjejnë atë vlerësimin qoftë dhe moral për atë që kanë bërë, për kontributin që kanë bërë. Shqipëria, për thënë vërtetën, ndoshta është akoma mbrapa në drejtim të promovimit të vlerave të turizmit. Serbia, që nuk e ka turizmin ai të rëndësishëm, ka një nga panajirët më të rëndësishme të Ballkanit dhe ne duhet të promovojmë turizmin me forma nga më të ndryshme. Një nga këto është dhe kjo,
pasi të marrësh këtë titull excelent në turizëm, është një vlerësim shumë i madh dhe në fakt kjo nisëm e shoqatës tonë ka nisur fillimisht në vitin 2008, ku Gizi mbështeti një dhënje të një qyteti për i turizmit dhe për herë të parë shpall Korça, faktikisht Korça që nga i vit, domthonë ka pasur vetëm ngritje. Dhe kjo tregon që shoh sa vlerë ka një modelim i një vlerësimi në të gjitha hapat që ndjek një qytet apo një biznes. Pra është domosdoshme dhe unë falenderoj grupin që ishte iniciator, Flora e parë, Flora e dytë, po. Dhe unë bashkova me atë idenë e një njeriu që kemi dhënë për turizmin dhe duam që të gjejmë mundësit që t'i vlerësojmë ata që me të vërtet kanë qenë iniciator, por dhe kanë investuar, pasi Shqipëria, për thënë vërtetën, në momente tanishme ka gati hotelet më luksoze në rajon, pa i vënë asnjë mbi vlerësim, dhe shpresoj që dy florat na japin një panoramë më profesionale. Që përposta emri t'i bashkoj edhe qëllimin, në fakt, për të lënë diçka, një projekt më të bukur. Do të kemi tani në lidhje drejt për drejt zonjën Nikola, të cilën duhet ta pyes lidhur me idenë se si ka lindur organizimi një eventi të tillë për të shpërndarë çmimet për turizmin, për të vlerësuar akoma edhe më shumë këtë industri. Përshëndetje edhe një herë, ndodhem së bashku me të tjerët aty në Amerikë, në New York. Dua t'i jap dhe një lajm me këtë rast, sepse jemi duke si një shoqatë, si një organizatë që vlerëson suksesin shqiptar. Në datën 10 qershor, këtu në New York, organizohet parada më e madhe shqiptar dhe në një nga kryesore dhe Albanian Excellence në këtë aktivitet ku do të marrin pjesë mira shqiptar, do të nderoj suksesin shqiptar. E lidh pikërisht me këtë, sepse ne jemi një qendër shumë serioze, e cila që në vitin 2012 ka në fokus suksesin shqiptar kudo është. Në këtë kuptim, aktivitetet që ne kemi zhvilluar, ose aktivitetet që ne kemi krijuar, janë të shumta dhe si tjilë, unë e ndje vetën sigurt për të hyrë në këtë aventur që e quajtë të ju, që unë nuk e quajtë aventur, sepse aventur është një diçka kur ti nuk ke diapazon, ti nuk e apsir, ti nuk e ke gjërat e qarta, kjo nuk quajtë më aventur, kjo quajtë një nisëm shumë serioze, e guximtshme do të toja, që besojmë do t'ja dalim ban duke evidentuar të vërtetat e industrisë së turizmit shqiptar parë në shumë plane. Dua të flas për pjesën e Albanian Excellence, e cila sigurisht duke qenë një markë e njohur nga shteti shqiptar, merr këtë iniciativë që do të jetë edhe një herë të guximshme për të evidentuar për herë të parë në Shqipëri suksesin e turizmit. Industrisë së turizmit, sekundër e thash, parë në shumë plane. E mbështes këtë seriozitet të Albanian Excellence, niso nga fakti i të gjithë të çmimeve që ka marrë dhe i ka çuar deri në fund. Flas këtu për derisa ne kemi marrë pjesë në një konkurim shumë serioz të karikaturës shqiptare, për dy edicione radhazi, ku në edicione e fundit që ishte një sukses i jashtëzakonshëm me rreth 70 shtete të botës. Flasë për konkurimet të tjilat si zonjë, titullin zonjë që bënë Shqipërin, zonjë që bënë Shqiptarin dhe një sërë mbrëmjës të tjera gala ku janë evidentuar rreth paktën 1000 histori suksesi nga këtë. Votimet e Albanian Excellence deri më sot janë rreth 15 dhe pa dyshim e vlerësoj këtë gjë sepse pa një pa dy përbën enciklopedinë e suksesit shqiptar. Prandaj them që futja në këtë iniciativë për të vlerësuar seriozisht nivelin e turizmit shqiptar, mendoj se ka ardhur në kohën e duhur dhe janë bashkuar dy gurë së bashku që mendoj do të gjuajnë fort
në vlerësimin e turizmit shqiptar. Në fakt, desha t'ju përgëzoja edhe për Albanian Excellence, një institucion tashmë të cilin e njohë që prej vitit 2012 që ishte viti i 100 i shtetit shqiptar, me cilin ju keni prezentuar njësër personalitetesh. Unë ju kam njohur në distancë në përmjet një lidhje familjare, por në fakt ishte me të vërtet një event që ka vazhduar dhe ka ecur në rrugtimin e ti. Po e njëjta pyetje tashmë do të lidhet gjithashtu edhe për Grand Excellence lidhur me turizmin. A mendoni se do të jetë një event i cili do të vazhdojë dhe duhet të vazhdojë ose do të bëni gjithçka jetë mundur për ta vazhduar këtë projekt? Më vjen mirë që e ke ndjekur Albanian Excellence, por dua të them që në Shqipëri gjërat janë shumë të vështira. Pra, pavarësisht dëshirës së madhe dhe vullnetit të madh që un kam për ta bërë, nuk di të them nëse do të vazhdoj, por dëshiroj shumë që të jetë në vazhdimsi, aq më tepër që jeta e qendrës që unë drejtoj gjithmonë i ka vazhduar ato që ka nisur. Shpresojmë shumë që edicioni parë jetë një edicion që do tjetë shumë serios dhe ne përpunojmë fort për të qenë një edicion serios, për të qenë një edicion i besueshëm dhe çmimet që do t'jepen në këtë, në edicionin e parë të çmimeve turizmi të jenë vërtet ato që meritojnë. Sigurisht, sikundër e tha edhe Zaku, tash më kemi një industri, kemi hotele, resorte, shumë të zhvilluar të një nivelit, do të thoja, botëror. Kështu që dhe gara nuk do të jetë lehtë, por duke u mbështetur shumë qartë në kritere që ne kemi mirë përcaktuar dhe së shpejti do të shfaqen në faqen zyrtare që ne pokrijojmë, pra pokrijojmë të gjithë elementet e besueshëm dhe të vërtet dhe njëkohësisht serios që kjo nisëm të jetë e tillë. Pra faqja që ne po ndërtojmë do të ketë të gjitha kriteret mbi bazën e të cilit ne bordi që është ngritur në këtë rast, do të vlerësoj të gjithë çmime që dhe sigurisht dhe këto do të shfaqen dhe do të prezantohen në faqen zyrtare të Turizëm Grand Excellence, e cila është në ndërtime sipër. Ju falenderoj për që na dhatë ekstraktin dhe u bët pjesë e emisionit tonë dhe pa tjetër që jam e sigur dhe keni në duar të sigur ta për ta prezentuar më tej këtë projekt. Faleminderit shumë, gjithë të mira. Falenderojmë zonjën Nikola, e cila na dha ekstraktin e organizimit të një eventi të tillë, për të mirëpritur tashmë zonjën Tili, e cila na është bashkuar në Tryezë, që do të zhvillojmë në fakt një bisedë lidhur me turizmin si një ndër industritë më të rëndësishme. Por duke mos u larguar, në fakt tek ajo misja, tek esenca e organizimit të një eventi. Zonja Flora Xhemani Baba, jeni gjithashtu pjesë e organizatorëve dhe në fakt desha t'ju pyes ju lidhur me ato momentet e para se si ka lindur ajo shkëndija e organizimit të një eventi të tillë. Ose si është prezentuar tek ju në momentin e parë? Unë falënderoj shumë edhe doja të thosha që në fakt ideja është shumë e hershme. Kjo nuk është një ide e re, kjo nuk është një nismë ose një lloj organizimi që nuk ekziston në botë. Mund themi madje që shumica e vendeve turistike e kanë një, si të them, një ceremonial të tillë ose një organizim të tillë. Janë të shumta në fakt ceremonitë të tilla po, në gjithë botën. Po, sepse mendoj që vërtet industria e turizmit është aq e madhe sa ka vend për të bërë organizime të tilla të shumta, të llojeve të ndryshme, të tipologjive të përgjithshme ose specifike. Kështu që nuk është ide e re, ne kemi një periudhë gati 10 vjeçare, madje Zako e përmendi pak më përpara sepse ne, si botues, si promovues të turizmit, si njerëz që jemi marrë drejt për drejt me gjithë problematikën dhe zhvillimin e etapave të turizmit në Shqipëri, na kanë shkuar në përmendje ose në përkok, po themi, idera të gjitha llojeve të kësaj natyre, që nga organizimet që bënte që bëri Gizi, që ishte çmimi autentik Albania, për shembull, që ishte një çmim vlerësues, pra ishte një certifikim në thonjza, në mungesë të yjeve, për shembull, çdo hotel nëse merrte markën atë çelcin autentik Albania do të thotë që kishte gëzonte standarde të larta në si strukturë turistike apo si një le të themi operator turistik. Në të njëjtën mënyrë certifikata të ndryshme që shpërndanin kompani të ndryshme i ka patur edhe ambasada italiane, domethënë ka pasur vazhdimisht tentativa pra për t'i bërë këto gjëra në turist, për të certifikuar shërbime ose subjekte të ndryshme. Kështu që unë do thosha, erdhi momenti i art për ta trupëzuar ose për ta konkretizuar këtë gjë, dhe ishte takimi im i shumë viteve më pas me Flora Nikollën, që e kam një mike dhe kolege shumë të vjetër
prej viteve 2004-2005, dhe Flora, sigurisht një gazetare e vjetër me përvoj, ka drejtuar shumë media, ndër cilat e fundit ka qenë Agjencia Telegrafike Shqiptare, tashmë një gazetare me përvoj edhe në evidentimin e vlerave të përgjithshme kombëtare të personave që spikasin, të cilët sigurisht meritojnë pra të ngrihen në një piedestal vlerësimi, dhe një ditë në një prej eventeve që ajo organizonte ku modestisht isha dhe unë e ftuar, që ishte gruaja e suksesit, dhe kishte mbledhur aty njësër emra shumë të njohur, si për shembull Flora Brovina, një nga deputetet e njohura të Kosovës, dhe në bisedat e gjata gjatë spektaklit apo emisionit mbrëmjes drekës gala, në fakt nuk ishte drekë, se ishte një ceremoni treditore, pra ishte një sag, le të themi, e suksesit ose e grave të suksesshme, dhe kur bashkuam të dyja bisedat dhe ide tona, tash unë kam shumë dëshirë, thash, që të bëj çmimet e turizmit shqiptar. Unë kam qenë edhe vetë, revista fatmirësisht është nderuar me disa çmime të tilla të aktiviteteve të ngjashme në rang ballkanik, dhe thash, pse të mos e bëjmë, ka ardhur koha, madje ka kaluar pak koha për ta bërë këtë gjë, dhe tha, po sikur ta bëjmë bashkë edhe ta quajmë Grand Tourism Excellence dhe jo thjesht Albanian Tourism Awards, për shembull, që është një emër klishe, standard, të cilin e përdor gjithë bota. Travel Awards është një kështu. Vlera e shtuar që ky projekt sjell për gjithë industrinë. Vlera e shtuar janë vetë pjesëmarrësit. Pra, fakti që ne do përpiqemi të vlerësojmë ose të evidentojmë aktorët më të rëndësishëm të turizmit shqiptar, ata më të guximshmit, ata më avangardët, ata që guxuan të investojnë në një fushë ku kishte vetëm ferra në kuptimin figurativ të fjalës. Ata që ende guxojnë të investojnë në avangard, që do të thotë marrin përsipër rreziqe të investimeve gigante që kalojnë shpeshherë disa miliona euro në një treg i cili nuk dihet se si do përfundohet, sepse është një treg shumë informal. Turizmi në më shumë se 60% është një treg informal, dhe kjo është një, le të themi, një nisëm shumë modeste në raport me vlerat e tyre, sepse është si të thuash qershia mbi tort, ose është thjesht evidentimi ose vlerësimi i atyre që në të vërtet vlejnë të gjithë. Natyrisht ne nuk do t'i ftojmë dot të gjithë, do të ftojmë ata më të spikaturit, por ashtu siç edhe Flora e tha pak më përpara, shpresa dhe dëshira, dhe sigurisht edhe puna e madhe që do bëjmë, do të jetë për të bërë pra një, le të themi, një festival në Thonjza të përvitshëm. Pra le të jetë një proces i përvitshëm, sepse ketë një datë gjithmonë industria në kalendar. Është mjaft dinamike dhe sigurisht aktorët që do dalin çdo vit edhe që dalin çdo vit prej saj janë të ndryshëm, që do të thotë pse jo, ata kanë nevojë të vlerësohen në vit pas viti. Plus kanë nevojë për një vlerësim edhe për të rregulluar tregun apo disi, sepse ne themi që kemi kaq shumë hotele të reja, kaq shumë bujtina, nëse flasim për zonën e Veriut, po nga ana tjetër kemi një problem të vogël me shërbimin. Zaku ndoshta është më i njohur të madh. Po mundom që të tregojnë sa më familjare. Shpeshherë turistët që vinë në Shqipëri, po edhe ne shqiptarët vet, që na pëlqen kaq shumë komplet Shqipëria nga jugu në veri, ankohemi vetëm për shërbimin. Pra themi që shërbimi shpeshherë nuk shkon në raport të drejtë me atë që ne paguajmë. Mund të ketë shlot aspekte të tjera që nuk shkojnë. Po pse do mos ketë një sfida, të cilat shpeshherë janë bërë pjesë. Në momentin që ka një konkurs, pra, apo një vlerësim ku disa prej atyre shërbimeve të hotelerisë vlerësohen më së miri, kjo mund të fillojë të zgjojë konkurrencën në të tjerë. Pra, edhe ata që bëjnë shumë mirë, kuptojnë që vlerësohen edhe mund të vazhdojnë të mbajnë të njëjtin standard. Zoti Topuzi, në fakt zonja Flora tha që jemi shumë vonë për të organizuar një event të tillë, sepse do të ishte organizuar që më përpara. Ju si e mendoni këtë momentum? Jemi në momentin e duhur apo jemi vonuar shumë? Në fakt, shoqata jonë e hoteleve, pjesë e Adas, është prej 18 vjetësh antare shoqatës balkanike të hoteleve dhe restoranteve. Dhe një nga aktivitetet kryesore të kësaj shoqate, përveç bashkëpunimit, të ndërsjellë, legislacionit, aparafrimit, kemi ndihmuar vendet e njëri tjetrit kur kishte probleme në TVSH-s, që vetëm ne nuk e kishim të ulur, erdhën gjithë ministrat e rajonit dhe takuan ministrin ton të turizmit në atë kohë dhe
i prezentuan të mira që do kishte, bën vazhdimisht, promovon vazhdimisht forma dhe mënyra nga më të ndryshmet për stimuluar me përgjegjësi iniciativa për turizmin. Dhe ne jemi të fundit fare që nuk kemi arritur të ta kthejmë të një institucion si shta Flora. T'ju them një gjë interesante që në kohën, në Bullgari, në kohën e një zone e pajisur me resorte, me ski, që ishte, dhe më thënë, ishte në nivele superiore, pra ishte investime shumë të reja, nuk funksiononte si duhet, me gjithë se kishte gjithë llojet e standardeve, dhe fakt ishte realisht një nga zonat e skijimit më të mira në Europë. Atëre, ne i propozuam si shoqatë e përgjithshme që të jepnim një çmim kësaj zone, dhe çmimi organizuar në mënyrë spektakolare, duke ardhur dhe sekretari përgjithshëm i organizatës botërore të turizmit, dhe një nga skijatorët atyre bullgar që ishte kampion botëror, dhe mbas atij viti ka pasur një fluks të jashtëzakonshëm dhe u kthye në qendrën më të rëndësishme të skive në Bullgari, por edhe në Ballkan. Pra, sensibilizimi real, jo kot, sepse duhet ta vërë theksin i organizuar, jo thënë, se mund themi, pra nuk është të japësh një çmim, një biznesi për qok. Po problemi është që ta evidentosh atë me të mirat dhe të qira të tij dhe në rast se ti do t'i shpallësh dhe do t'i japësh të kup, atë mos të vi turp nesër që klientët që do vijnë aty të mbeten zhgënjur. Dhe kjo është ajo gjë më e rëndësishme që ne pretendojmë të bëjmë dhe të paktën këtu kemi qenë në unison. Pastaj gjërat e tjera, afati, koha, unë do propozoja datën që është dita botërore e turizmit për shembull, që është datë interesante sepse shtatori pothuajse ka rënë fluksi, njerëzit janë më të qetë. Në fakt me 29 shtator është, kështu që është dita e trashëgimisë tonë kulturore, ndërkohë që dita e turizmit do të vinë 27 shtator. Është java e turizmit. Ky qytet është Bansko dhe sot është një nga qendrat turistike më të rëndësishme të dimërore. Që në fakt edhe turistët shqiptar e kanë si destinacion patjetër. Turistë në një moment ne kemi shkuar 60 veta, pra nga shoqata jonë 60 operator. Ka qenë një organizim fantastik dhe ishte një zbulim për ne dhe po të shikosh një pjesë e mirë e shqiptarëve e njohin dhe shkojnë Bansko dhe Greqia u bë furnizuesi kryesor pasi nuk i mungojnë këto resortet e skive dhe ka nga Selaniku e ka punë 2 orës, 3 orës. Pra këtu doja thoshe që është shumë i rëndësishëm që ne, mbas gjithsej eksperiencës 33 vjeçare në turizëm, të kemi mundësi të vlerësojmë operatorët e rëndësishëm të kësaj industrie. Zonja Tili, ju e ndiqni të gjithë ekonominë për shkak të pozicionit tuaj, jeni moderatore e një emisioni ekonomik, Ecofax, por gjithashtu pa tjetër bashkërindur me ekonominë, ndiqni edhe turizmin. Turizmi është zëj rëndësishëm ekonominë. Zëj rëndësishëm ekonomisë. Si e konsideroni organizimin e një eventit të tjilë? Për të qënë të sinqert edhe duke ju bashkëngjitur atës e qëfarë Zotit Opuzi dhe Zonja Gjamani përmëndën, e në fakti që këto lloj çmimesh është shumë e rëndësishme që t'ju jepet atyre që e meritojnë dhe për të mos bërë qokat që përmendi Zoti Topuzi. Nga ana tjetër, në mendimin tim, kjo do të ndihmojë jashtëmase shumë edhe garën mes operatorëve, pra konkurrencën e ndershme dhe konkurrencën e cila vlerësohet, sepse një operator i cili ka kushte të mira në bujtinë e vet apo resortin e vet, ka një shërbim cilësor dhe shikon që ai që është poshtë ti merr një çmim sepse e ka blerë, ka paguar, ka marr pjesë, ka dashur të shkojë në një kompeticion të tillë, sepse jo të gjithë duan edhe të shkojnë të garojnë, sepse nuk e shohin. Është dëshmëria që unë i plotësoj këto kritere, jam i bindur tek vetja ime dhe nëse ti nuk e ke vënë re, ja po ta prezantoj për ty. Për tek sa i kanë koston që kanë marrë përsi për gjithë këta organizatë që të thyejnë mitin e atyre kush marrin çmime. Pra duhet, kjo është një punë kolosale që do të bëhet për të fituar besimin operatorëve që të marrin pjesë. Pra të vinë të sjellin portofolin dhe dosjet e tyre dhe të thonë, unë kam kaq kapacitet, mirëpres, kaq turist, ju ofroj këtë shërbim, kam këto çmime, bëj këto paketa
sezonale, vjetore, si do që ata, dhe të hyjnë në një garë të shëndetshme. Kjo është një mundësi shumë e mirë. Në gjykimin tim është një mundësi shumë të mirë që ju jepet garës të shëndetshme të operatorëve për të qenë në treg dhe për të edhe për të edukuar dhe turistin, a? Sepse kur shikojnë që X bujtin, X hotel ka disa çmime, do thotë që ka dhe pritshmëritë për të marrë një shërbim më të mirë, për të pasur paketa më të mira edhe pse jo të paguaj. Sepse unë kam thënë gjithmonë dhe me zotrin sa herë dhe me zonjën që kam në studio them do të heqim dorë nga ftesa e turistëve me bukë me veta. Pra të sillim një turist i cili vjen me duar në xhep dhe gjen gjithçka këtu. Pra jo të marrë bukën me veta apo të shkojë të blej patatinat te supermarketi më i afërt. Kështu që duhen këto lloj eventesh për të nxitur këtë lloj shërbimi, për t'i dhënë mundësinë jo vetëm operatorëve, por dhe turistëve që të vinë me të kënaqur. Dhe të mos kemi atë plagën e madhe që na vijnë turistët nga Europa për një herë të vetme dhe nuk na shkelin më për herë të dytë. Më mirë ka qenë shpesh herë një shprehje e përmendur në tryezën tonë, më mirë pa turist fare këtë vit sesa të na vinë dhe të mos vinë vitin tjetër, të betohen që të mos vinë vitin tjetër. Kështu që në këtë pikë duhet unë i përgëzoj organizatorët sepse është nisëm shumë më madhe të thuash mentalitetin. Kjo është ajo që është kosta më e madhe që ti të hapësh një garë, konkurs, event, verjen e emrin si të doni dhe ai tjetri të mos e paragjykoj që ha se ka dhënë lekë këy për të marrë çmimin. Kjo është kosto që e keni shumë vish supe. Shiko, ne si kemi unë do doja, ja, unë do dua ta evidentoj pak këtë gjë, sepse në fakt shiko, vlerësimi i strukturave turistike të Shqipërisë nuk është se po bëhet gjatë kësaj periudhe që nga momenti kur ne e kemi shpallur e deri në fund të shtatorit. Ne jemi nisur drejt këtij aktiviteti sepse kemi njohjet e duhura për ta bërë këtë gjë, prandaj dhe kemi ftuar, le të themi, në shesh të burrave. Njerëzit që e njohin shumë mirë tregun shqiptar, madje pas këtij grupi në duke të vogël, qëndron një grup tjetër akoma më i madh që janë ekspertë, që janë tur operatorë, që janë njohës shumë të mirë të terrenit, po që janë edhe institucione vlerësuese, që janë një pjesë shumë e mirë e shoqatave, të cilat kanë ndihmuar drejt për drejt dhe me projekte të tjera dytësore gjithë zhvillimin e turizmit në Shqipëri. Kështu që thën këtë, ne do përpiqemi që të ngrejmë pra një atë ngrehinën e madhe të vlerave, e cila ndoshta do ketë edhe kundërshtit e veta, sepse ne të gjithë e dim që procesi i konkurimit, ose i futjes në garë, ose i dhënjes e një seri e çmimesh, që do t'jenë rreth 25 dhe unë kam shumë dëshirë t'i quaj Oscart e turizmit në Shqipëri, sepse janë si tipologjia e Oscarve, pra filmi më i mirë, gjia më e mirë, do të kemi hoteli më i mirë, sorti më i mirë. Kështu që por, mund ndalim jo, pak të gjitha çmimeve se do të diskutojmë pas hapësirës publicitare. Doja të thosha vetëm këtë që do lindin probleme, ndoshta edhe pak naqësira nga emrat që do dalin në dritë, por ka gjithmonë vend për të përmirësuar dhe do ketë gjithmonë nga ata që do ankohen. Nëse ka një element që na karakterizon, gjithmonë ka një diskutim pas asaj se çfarë ndodh. Do të ndalim kështu bisedën për një hapësirë publicitare për të vazhduar më pas me pjesën e dytë të emisionit. Rikthehemi kështu në pjesën e dytë të emisionit për të vazhduar për të folur me formën e organizimit të një eventi të tillë dhe kush më mirë se sa një personazh i cili është pjesë e grupit realizues. Un kam këtu Jacqueline Gjollën, e cila në fakt nuk është tek ata të cilët e kanë menduar si ide, ne morëm informacionet nga të dyja florat në këtë rast dhe nga zoti Topuzi, por gjithashtu do doja të dija, duke qenë pjesë e grupit të punës, si të duket organizimi një eventi të tillë. Unë, për fatë mirë, nuk është hera e parë që punoj me të dy florat. Në emisionet e mia, Flora, që kemi sonte në studio, ende ka qenë pjesë pandare emisioneve të mëngjesit, e pas Elena ka sjell informacione që ndaheshin jo vetëm në revistën e saj, por dhe që ajo i gjëmonte dhe futej në skutat më të errta të pikave turistike të Shqipërisë për të na sjell pikërisht informacione. Ndërkohë që me Florën tjetër, me Flora Nikollën, un kam bashkëpunuar në Albanian Excellence për dy sezone, madje edhe një herë tek karikatura, e cila u zhvillua për para pandemisë, më sa mbaj mend. Kështu që e njoh shumë mirë formën e organizimit edhe ndarjen e çmimeve. Kur merr di ftesa dhe mora vesh të dyja florat janë bërë bashk, thash, si ka mundësi që nuk janë bërë më përpara, domethënë, më shkoi kaq shumë bashkëpunimi. Edhe kur më thanë që është edhe për turizmin, që në emisionet e mia të përditshme unë e njoh pothuajse mirë fushën e turizmit, pra e di shumë mirë se si është zhvilluar apo se si ka shkuar historia apo se cilat janë sfidat më të mëdha. Nga ana tjetër jam një person që preferoj të vizitoj vende, nuk më gjen dy fundjavë rresht në Tiranë dhe më pëlqeu kaq shumë, thash, mezi po pres që ta bëjmë këtë. Më duket një organizim
Shumë interesant, jam e sigurt që pritshmëritë janë të larta, por edhe shumica e këtyre pritshmërive do të organizohen, sepse duke ditur sa punëtore janë të dyja. Po sa grinda vete, po në atë kuptimin e mirë të fjalës, grinda vete në këto grindjet që janë konstruktive dhe vazhdojnë ndërtojnë. Plus që puna ka filluar, ne jemi takuar deri tani disa herë që edhe unë si moderator e eventit të jemi informuar mbi atë çfarë ndodh, mbi çmimet që do të ndahen, mënyrën se si shkohet në teren dhe se si përzgjidhen këto konkurrentë që janë të vlefshëm apo nuk janë të vlefshëm, se tani aty mund kërkoj të futet kushdo. Megjithatë, mezi po presi të afrohen pak më shumë që të duan të futen, nëse është shumë e rëndësishme kjo që të vetë di sa. Mund të kërkojnë të futen të gjithë, por problemi është që duhet bërë një përzgjedhje. Ata do të kërkojnë, por në filtr ka kalon. Gara është e hapur për të gjithë, por ka një gjë të rëndësishme që turizmi është si në bursë. Domethënë, ka shumë motora të cilët ku ti kuotohesh dhe aty mund të marrësh informacion. Ti mund të thuash jam i miri. Po nëse ti në bukin me ke shtab, po them kop, atëherë nuk ke çfarë thua dhe nuk ke si thua jam më i mirë, sepse aty ke komente nga më të ndryshme dhe kryesisht komente më negative lidhen me shërbimin. Do të duhet të kuptojnë që shërbimi, pra vlerësimi, ai mund të plotësoj ndoshta jo të gjitha kriteret me 10, por ti mund ta kesh bërë me mermer, po spatë shërbimin, të gjitha bien poshtë. Pra kjo është elementi i rëndësishëm. Pra dhe duhet të kuptojnë edhe këtë gjë që Shqipëria tani më është brand name, sepse janë mbi 120 artikuj që janë shkruar këtë një vit për Shqipërinë, pjesa më e madhe, gati 90% e tyre janë pozitiv. Ne duhet ta kuptojmë që natyra shqiptare është e lakmueshme për shumë nga vende dhe nga turistët në botë. Ata shijojnë më shumë natyrën se sa breakdancing që ne themi e kemi të mirë dhe për të thonë të vërtetën është i mirë. Mund të jeni shembull, të sjellni shembull për ta kuptuar se kur e ke nuk e ndjen. Kur e humbet jeni vlerën. Po pra, menaxheri tim. Dhe po i humbasim ca zona të mira, fatkeqësisht. Ka punuar në Mac Albania sipër dhe menaxheri i përgjithshëm i tyre që ishte nga Egjipti, merrte filxhajin e kafes dhe dilte përballë Dajdit se kishte një hapësirë dhe rinte, mbasi mbaronte kafen 1 orë. E mbas disa herësh i thotë po qa bënë këtu? E, thot, ju nuk e dini se qarë keni. Do më thënë, a i shpjegoni që këtë loj pyli, këtë loj ambjendi, këtë loj gjelbrimi, njërzit e kanë ëndër, dhe ju i keni, pra ne kemi lugina, kemi male, kemi pyje. Ne i shojim, po i gjejmë anën negative. Dhe gjithë të gjëre që ka turizmi, dhe gjithë të zhvillim që ka turizmi, nuk është mirë ta lesh pa identifikuar, dhe në rasin tonë, Shqipëria është e pa eksploruar në drejtim të këtyre kupave apo vlerësimeve të hoteleve, dhe është një rast i mirë që ne ta shpalosim të ide, pasaj ndoshta do të nxjerrim dhe ne mësimet tona nga eksperjenca, megjithatë unë po them që kam 15 vjet eksperiencë në eventet që bën shoqata ballkanike, e cila për të thënë vërtetën promocioni kryesor i saj është të vlerësoj njerëzit për t'i dhënë një shtytë, për t'i ngritur më lart. Pra nuk është thjesht që ti morë një kupë dhe u qetësove. Jo, për ti të tentosh më tepër dhe ajo t'jep krahë të paktën një vit energji ti i ke marrë në përmjet të tyre të çmimeve dhe për këtë t'jeni të sigurët. Flora, na u tha... Po. Jo, nëse është ajo në Barceleta që vetëm në Shqipëri mund të gjesh hotel me 6 tyje. Na u tha një sër potencialesh, të cilat zoti Topuzi i përmëndi, por në fakt unë di që gjithashtu pikërisht për këto potenciale ju keni organizuar një lërmishmëri çmimesh. Pra do t'jenë 21 të tila, ju deshët i ceknit pak më parë në pjesën e parë të emisionit, por unë fakt do të shkoja Regjin që ti kemi edhe në Ledwall. Mund të na komentoni pse ka shumë çmime? Në fakt nuk janë as pak shumë, sepse në gjithë diskutimet që kemi bërë para prakisht bashkë me Zakun, me Zhakun, me Florën, dhe me, sepse kemi edhe pjesën tjetër të stafit që nuk e kemi televiziv, si që është Nevilla, Sonila dhe gjithë gocat e tjera, por kemi diskutuar vazhdimisht nëse duhet jenë 21, 25, mund t'jenë 30, mund t'jenë edhe më shumë, sepse ka shumë kategorizime të ndryshme, për shumë një hotel, mund të vlerësohet për mikpritjen më të mirë, por mund të vlerësohet edhe për shërbimin më të mirë, mund të vlerësohet edhe për standardet, mund të vlerësohet edhe për pastërtinë, fjala vjen, ose mund të vlerësohet si hoteli më i mirë familjar, ose hoteli i votuar më shumë në internet, ose për shembull, përveç këtyre, ne do vlerësojmë edhe gjëra të tjera që në dukje nuk janë të vlerësueshme ose të kategorizueshme siç mund të jetë për shembull bashkia më e mirë. Fjala vjen,
një bashkim mund të ketë... lokale janë shumë të rëndësishme. Po, jo, e kam fjalën që jo kryetari asaj bashkie, por bashkia si performancë, sepse Zaku e tha që kur i kemi dhënë një çmim Korçës si destinacion ose si prad, Korça si destinacioni më i mirë, por edhe si bashkia që ka organizuar më shumë evente turistike, që ka bërë marketingun më të mirë për qytetin e vetë, po ka bashki të vogla që janë shumë simpatike në për Shqipëri, që unë mund të rreshtoj tani një 10 për shembull, të cilat kanë organizuar aq shumë evente sa që e kanë bërë destinacionin e tyre tërheqës dhe të vizitueshëm, që do të thotë frymëmarrje e gjerë dhe e bollshme për gjithë komunitetin lokal i cili jeton vetëm me turizmin. Po ka destinacione, po ka shtigje natyrore, po ka edhe udhërrëfyes, pra individ që kanë bërë aq shumë në për Shqipëri me iniciativat e tyre sa që meritojnë të marrin një çmim. Ka bujtina sepse s'mund ta krahasosh me një hotel me 800 dhoma tani, ti thua. Pra, një bujtinë që ka 4 dhoma, çmimin e parë gol kësaj bujtinës dhe një hotel me 300 dhoma, 500 dhoma. Që tipologjinë vet është perfekt. Tipologjinë është perfekt. Pra, kur themi hoteli më i mirë, resorti më i mirë, ka resorte spa që tani për shembull turizmi spa në Shqipëri ka marrë zhvillim ose ka marrë hov të mjaftueshëm për t'u vlerësuar me një çmim. Ose për shembull agroturizmi më i mirë sepse agroturizmi tashmë po gjeneron deri në 100 mijë vizitor në vit dhe shumë struktura po rikthejnë jetën në fshatra të braktisur, të harruar, të cilët në qofse zhvillojnë një bërtham të një strukture agroturistike, ata fillojnë gjallërojnë gjithë zonën, pra duhen stimuluar të gjithë ata që meren me këtë gjë, dhe të gjithë këto të shmimi që lexoni, për shembull, guzhinjeri më i mirë, po shefi më i mirë, ose shtegu më i bukur malor, ose kantina më e mirë, ose kompania më e mirë ajrore, sepse tashmë ka disa kompani që operojnë, por të mos harojmë që, si me thënë, shtimet e reja të këtyre linjave ajrore i kanë dhënë frymëmarrje Shqipërisë, pra kanë shtuar numrin e turistëve sepse janë linja të drejtë për drejta. Unë, do të thotë ka plot fusha dhe plot arsye për të bërë ndoshta edhe më shumë çmime se sa që kemi këtë do të thoja. Jam kurioze sepse një sër çmimesh janë, ju përmendët edhe çdo çmim në fakt lidhet me shembuj të suksesshëm që zhvillohen në industrinë e turizmit në Shqipëri. Por a ka ndoshta pika reference në çmime që jepen në vende të tjera, në organizime të tjera jashtë vendit, të cilat ju do donit që të kishim pjesë të këtij eventi, por nuk kemi dot shumë në Shqipëri për të futur pjesë të garës? Jo, ka shumë pak, le të themi, aspekte turistike që Shqipëria ende nuk i ka të paprekur, që mund të jetë për shembull resorti i skive, fjala vjen. Pra një resort skish, ne në Shqipëri nuk e kemi që të kemi mundësi të japim çmimin siç mund të bënin për shembull ata në Bansko që kanë aq shumë resorte skish sa që mund të japin çmimin më të mirit. Por ne kemi menduar dhe kur them kemi menduar, nuk e dim se sa do të jemi të suksesshëm deri në fund, që kur themi çmimet shqiptare të turizmit, të përfshim turizmin mbar shqiptar. Pra, ndoshta, do të vlerësojmë me çmime të tilla edhe turizmin e Kosovës, të cilin e konsiderojmë si pjesë të turizmit shqiptar, sepse në qoftë se Kosova ne na furnizon me më shumë se gjysmën e fluksit turistik dhe tashmë jo vetëm veror, por edhe dimror, sepse vinë edhe gjatë fundjavave dimrore, edhe ne mund t'i stimulojmë shqiptarët që të shkojnë të frekuentojnë Kosovën jo vetëm Brezovic, Preval, Pej, Rugov dhe jo vetëm gjatë dimrit, por gjatë të gjithë vitit, sepse edhe Kosova ka një natyrë të jashtëzakonshme e cila meriton të vizitohet ose të frekuentohet gjatë gjithë vitit. Sepse gabimisht ne malin e lidhim vetëm me dimrin dhe me borën. Mirë po, shtigjet malore janë po kaq të bukura për të frekuentuar në verë, dhe Kosova ka vetëm Via Ferrata ka 7, ka zipline një 7 ose 5 të tjera. Pra, ka aktivitete të cilat Shqipëria sa po ka filluar t'i eksplorojë, siç janë ziplinet, nuk ka Via Ferrata Shqipëria, meqense dolëm tek çfarë do donit ju të jepnit, kështu që mund që edhe kur them mund, është një fushë totalisht e paeksploruara. Nuk japim dot garanci. Po paska shumë për të vazhduar vitet e tjera. Është shumë e vërtet. Nuk japim dot garanci 100% që ne këto çmime do t'i realizojmë patjetër, sepse sigurisht është një terren i pashkelur dhe ne nuk e dimë se ku do dalim deri në fund. Sepse duhet bësh një vlerësim real, nuk shëndetshme dhe të ndeshme. Patjetër. Është një zinxhir i gjithë që duhet të funksionojë. Ai edhe po thua po e zgjedh. Domethënë janë një zinxhir. Turizmi është një sektor shumë dinamik i cili zhvillohet çdo ditë dhe zhvillimet në turizëm edhe për shkak të teknologjisë janë aq të mëdha edhe aq të vrullshme saqë ti sot papritur e gjen vetëm për shembull nuk do kishte qenë keq sikur të vendosim edhe një çmim ku diun digital creatori ose blogeri më i mirë, më i famshëm, ku diun teknologjia. Kemi vënë një çmim për teknologjinë që është risia në turizëm,
Porisia, jo domosdoshmërisht mund t'jetë teknologjike, mund t'jetë edhe ekologjike, mund t'jetë edhe inovacion. Një bujtin, po inovacioni mund t'jetë edhe një bujtin, për shembull, e cila punon krejtësisht me energji të rinovueshme dhe nuk ka nevojë për as për korrentin, as për ujin etj etj. Do thotë, ne jemi përpjekur që të përmbledhim sa më shumë sektor, por kjo nuk do të thotë që i kemi përfshirë të gjithë. Ne mund të na kenë shpëtuar. Jacqueline, në kontaktin e përditshëm që ke gjatë organizimit të këtij eventi, duke mësuar akoma edhe më shumë, sepse kur je në kontakt të vazhdueshëm në punë, patjetër që mëson edhe gjëra të cilat nuk e di që ekzistonin. Të ka bërë përshtypje larmishmëria e produkteve që ofrohen në industrinë e turizmit? Shiko, unë kam qenë pak a shumë e njohur edhe më ka bërë përshtypje se si grupi organizator mund të çngatrojë gjithë lëmshet që mund të jenë në rrugicat e ndryshme ose shtigjet e ndryshme të turizmit. Pra, për mua kjo është vështirësia, megjithatë me ndarjen e çmimeve, për shembull, kur ne kemi diskutuar për ndarjen e çmimeve, thash, si do bëhet ose si do jenë gjithë këto çmime, sepse për të dalë kaq sa janë tani, në fakt kishim një listë shumë më të gjatë në fillim, të cilën e rralluam dhe rralluam dhe rralluam. Edhe kjo më ka bërë përshtypje se si zonjat arritën që të koordinojnë ose të zgjedhin, të përzgjedhin ato çmimet që janë më karakteristike ose më të mira. Është eksperjenca ajo. Diçka koklavisin. Diçka koklavisin. Po ju jeni duke krijuar dhe një database që institucionet nuk e kanë. Tani që të sepse ato risit që vi... kemi ne, kemi kaq kohë që kemi një database që institucionet nuk e kanë. Përvetësimi i databazës duhet të është i rëndësishëm, domethënë se. Jacqueline ka shumë të drejtë, po ne po e shfryt prap, po përpiqemi ta vëmë në jetë tani sepse databaza të bëhet më evidente. E kemi databazën. Jetë më organizuar dhe më koncentruar. Zonja Tilia, mendoni që turizmi ka filluar të paktën të shihet si një prioritet i ekonomisë, do më thënë të mos jetë kjo e shkruar vetëm në letra, por në shumë aspekte të shihet si një prioritet për cilin duhet në punuar të gjithë aktorët, që ofshën ata privat, apo edhe publik. Do të ndaje mënyrën se si shikohet turizmi në dy rryma, janë si përmarsit në këtë sektor, të cilët investojnë dhe janë gjithë kohës në garë me kohën, në garë me konkurenti, në garë me vete, në garë me klientët, për të përmirësuar, kemi dhe qeverisjen, qoftë kjo lokale, qoftë kjo qendrore, të cilët her pas here bëhen të vëmendshëm ndaj turizmit, por jo gjithmonë. Pra nuk ka një vëmendje konsistente në atë për të cilën flasin një herë, harrohet, pastaj kthehen prapë, pastaj bëjnë ndryshime ligjore, gjysma ndryshimesh. Duhet të thonë fakti që mbështetja ose më saktë ulja e të VSH-s për turizmin ishte një nisëm e mirë që ka dhënë edhe rezultate pozitive, por nuk mbetet me kaq. Zakonisht turizmi kthehet në, le të themi, në debatet kur ndodhin edhe fatkeqësi. Kjo është fatkeqësi jo vetëm e medias në cilën i kushton vëmendje, për të gjithëve. Pra që hedhim syt në momente të caktuara për sigurinë në plazhe, vetëm kur na mbytet dikush. Shohim një pyll i cili mund të ishte shumë i vizitueshëm kur i bie zjarri. Pra një vëmendje sporadike atëherë kur ka ngjarje. Ose kur është mbushur plot me plehra, për shembull. Që e denoncon ndonjëri nga këta që ka shkuar. Pra kjo është ideja në të cilën vëmendja në të cilën thith turizmi. Duhet të jetë një vëmendje konsistente, duhet të ketë agjenci të cilat janë jo vetëm në letër dhe në infrastrukturë, por edhe në përgjegjësi në të cilën ato mbajnë. Janë bërë hapa pozitiv, duhet duar trokitur. Ka vend shumë për të bërë? Pa tjetër. Por duhet të edukohet paralelisht, me si përmarsi në turizm, duhet të edukohet edhe turisti. Pastaj këtu hapim një debat shumë herë më të madh. Zoti Topuzi, a mendoni që organizimi i eventit të tillë do t'japi mundësinë për të dhënë shtys promovimit të profesioneve të turizmit, se ndoshta janë njohur vetëm brendet, janë njohur vetëm disa marka, ose vetëm disa destinacione, lokacione, por jo shërbimet e ofruara? Dhe ata të cilët janë përkushtuar për ta bërë një shërbim të tillë. Që në fakt pandemia bëri atë që nuk e kishte bërë asnjë lloj televizioni, domethënë detyroi shqiptarët televizin në për Shqipëri të shikonin, të njeheshin me skutat më të thella një rëndësi të madhe. Kemi rreth Tiranës, se nuk e dini. Një rëndësi të madhe ka Rinia e cila eksploroi dhe i publikoi atë nëpërmjet rrjeteve sociale dhe bëri të mundur që domethënë Shqipërinë ta kesh në pllën të dorës, Alketi nëpërmjet ajrit zbuloi gjithë Bregdetin dhe ti je në gjendje të shikosh pasuritë e pafund të Shqipërisë, gati gjysma e Bregdetit është bosh, e pashfrytzuar dhe është një shans që Shqipëria është duke përgatitur strategjinë e re. Ditën e premte, kryeministri ka mbledhur një grup të madh të operatorëve dhe për herë të parë do bëhet një strategji e cila do jetë të paktën 8 vjeçare, se deri tani kemi qenë me strategji 4 vjeçare,
Edhe në veri, i kishte 8-vjeçare, 5-vjeçare strategjitë, ne i kishim 4-vjeçare. Kjo strategji, mendoni që do të dëgjoj më shumë ata të cilët janë në teren, pra biznese turistike? Shiko, është shans që është e njëjta qeveri, e cila i ka përpunuar në vesh të gjithë problemet që ka pasur turizmi dhe ka shansin që ta hedhin në letër gjithë, po themi, gjithë të probleme që janë shprehur nga industria, nga përfaqësuesit, nga ekspertët, të cilët flasin për ditë. Është shans që përsëri e ka Gjermania, domethënë turizmi që ka ekspertët më të mirë dhe ka një eksperiencë, pra ka gati 20 vjet që të gjithë strategjitë i bën në bashkëpunim me Gizin. Dhe kjo është përsëri një gjë pozitive dhe shpresojm që, si më thënë, Shqipëria të hyjë në atë sferën e parë, njëtë përcaktoj çfarë lloj turizmi duan të bëjmë. Se deri tani kemi dëgjuar turizëm elitar, 10 milion turist, masiv, pra të ndajmë këtë. Po do merresh me shifra ose me tipologji? Dhe kjo është pjesa më e rëndësishme për mua, që është diskutimi kryesor, sepse dëgjuam për herë të parë që ishte certifikuar plazhi i parë Blue Flag, dhe do më përgëzojmë këtë si arritje, po mos harrojmë që ne pretendojmë që të bëhemi lider Ballkani. Malizi për 3 vjet ka certifikuar 12 plazhe të tjerë, pra vajti me 41 plazhe Blue Flag, që ka 1/3 e kapacitetit vizë bregdetare, ne për 2 vjet me zi arritëm. Plotësimi kritereve mendoni se është problematik? Është shumë problematik, sepse në rrasë ti derd ujrat e zeta në det, dhe në rrasë ti nuk trajton mbetjet, në rrasë nuk tregon kujdes për turistin, sepse kjo është gjithë shërbimi, cilësia, mbrojtja e konsumatorit, që janë elementet bazë dhe shërbimet që duhet ketë, që ke mbrojtja e shëndetit, siguria e shëndetit, siguria ushqimore, dhe më thënë janë njësër të regusës që në bëjnë neve të jemi mbrapa dhe duhet detyrimisht të hecim shumë më shpejt dhe më që të arim rajonin. Zemë, kjo është problem kryesor për ne. Flora, tek sa diskutojmë për kriteret, për sëri me njerë me erdi në mëndje, sa e vështirë ka qënë përcaktimi kritereve më pas për të vlerësuar me çmimet e gjithë këto subjektet cila do t'jenë pjesë e eventit tuaj? Përcaktimi i kritereve nuk është i vështirë në vetvete, sepse kriteret janë standarde, pra janë standarde të njohura. A do t'i plotësojnë kriteret, të gjitha llojet e kritereve, çdo strukturë, pra një strukturë e cila do të vlerësohet. A do t'i plotësoj kjo strukturë të gjitha këto kritere, a do t'i plotësoj pjesën më të madhe të këtyre, apo nuk do t'i plotësoj do deri aty ku duhet, le themi, a do t'a kaloj pesën, a do t'a kaloj klasën në thonjza, sepse është pak e vështirë, jo vetëm dhënja e vlerësimit ose e përmbushjes së kritereve, por edhe ballafaqimi me këtë strukturë. Ne kishim edhe një ide me kandidatura si vjet, mirë po nuk na u duk shumë e përshtatshme, sepse kishim frikë se 4 ose 5 kandidatura, për shembull, për të njëjtin çmim e këtyre strukturave, do na linte të pakënaqur 4 prej këtyre 5 kandidaturave, sepse vetëm njëri do ta fitonte dhe duke qenë se kjo është një vlerësim që do ta bëjmë ne vetë, pra këto 4 ose 5 ose më shumë, e themi struktura për një çmim, do t'i vlerësojmë ne së brëndshmi në përmjet gjithë grupit organizator, dhe pastaj do dalim në vlerësimin që do t'ja propozojmë pra këtë çmim ati që ne mendojmë se është fituesi ose që është më i përshtatshmi. Dhe nëse ai në këto 5 kandidatura për një arsye ose për një tjetër nuk do doj t'a pranoj, le themi, pjesëmarrën ose bashkëpunimin me ne, ne do t'ja propozojmë 4-6 tjetër deri, dhe nuk besojmë që do shkoj puna deri aty sa ne të vlerësojmë Më të keqin, por nuk besoj se do shkoj puna që mes 5 të përzgjedhur nuk do pranoj asnjëri, do me thënë. Sepse ata 5 të përzgjedhurit sigurisht kanë edhe kriteri që quajnë kriteret e tregut. Në kuptimin, këto janë si përmarje private dhe ju e dini shumë mirë se si funksionon si përmarja private, që ka një kosto, ky spektakl ose ky event ose ky organizim do ketë edhe një, le themi, edhe një mbulim financiar nga mbrapa, të cilën sigurisht shumë fishohet haraq kosto, kështu që të gjitha këto struktura private do japin edhe kontributin e tyre për bërjen, le themi, të aktivitetit, sepse është e kuptueshme, domethënë ne i bëjmë të gjitha këto gjëra bashk,
por nuk është se kemi thesin me vete, sepse asë qeveria nuk e ka. Dhe më thënë, në kuptimin kur bëhen aktivitetet dhe tila... Në fakt, do keshë ka... ekspert privat të cilët do bëjnë dhe blerësime, dhe nuk është se... Dhe mund të t'ingulloj dhe e një anësh, me dhe... Jo, e kam, jo, kur duke qenë privat, ke një përgjegjësi tjetër se ke vënë emrin aty. Kurse kur je shtet, flet në emër të shtetit, por si se përgjegjësia është personale, si thotë kryeministri. Po, domethënë ke disa ekspertë që do merren, do angazhohen me këtë punë dhe në fund fundit ata do vënë backgroundin e tyre përpara. Nuk është sa që thjesht sa nuk do ta kenë kaq të thjeshtë, por do jetë diçka që mendon edhe për profesionin e vet, për posa për biznesin përballë. Do jetë një vit i vështirë, unë parashikoj të vështirë, pasi është fillimi dhe do përballesh me probleme të cilat mund mos i kesh menduar, pastaj eksperjenca të bën vetë që ti që ti zgjidhesh ose ti eliminosh. Mirilda, nëse do ishe pjesë e organizatorëve, cilat do të ishin ato kritere që për ty do të përcaktoni leadershipin e turizmet? Unë nuk duhet ta imagjinoj vetëm pjesë e organizimit të gjithë, sepse duhet ta shijoj. Duke qenë se ata që kam marrë përsipër janë mjaftueshëm ekspertë dhe të aftë dhe kanë gjithë jetën që bëjnë këtë punë. Domethënë është jo, po të ishe në një tryezë dhe të ishe në brainstorming, i jep idenë tënde, do të cilat do të ishin ato kritere. Idetë transparenca. Sepse gjitha këto sikletet që përmendën vijnë për shkak se ne jemi mësuar nga eventet që kanë pasur një mungesë transparence. Në momentin që bëhet transparenca në çdo lloj hapi që hidhet, edhe të pakënaqurit do jenë më të pakët, edhe ata që të vlerësuar do të ndihen shumë mirë në atë që bëjnë. Kështu që e vetmja gjë që unë do ju kërkoja ishte transparencë, të kishin një transparencë më të madhe, jo se dyshoj, por të mbrojnë veten, sepse sikleti që do kenë pasi të mbarojë eventi dhe të mos arrin pikën që çteshëm që e bëm, uret mos arrin tek ajo pika për shkak të kësaj. Që të mos jetë ajo atmosfera që do të bëjë më pas duke të organizuar. Në çështjen e, le të themi, organizimit artistik dhe po e fus në thonjza sepse nuk është thjesht një gjë artistike, po është shumë profesionale nga ana e Flora Nikollës. Unë duke pasur Flora Nikollën në gjithë këtë pjesën e organizimit aktiviteteve gala, që siç do jetë dhe ky, nuk kam asnjë frikë se do shkojmë drejt kësaj që thua, por duke pasur nga ana tjetër gjithë ndihmën e pakursyer të ekspertëve të turizmit që kanë më shumë se dy dekada që merren me këtë gjë, unë mendoj që ne do amortizojmë shumicën e këtyre problemeve dhe gjithçka tjetër që do ngelet është pjesë e lojës. Në kuptimin që excellence, ashtu si ka dhe emri. Ja, që do ta përmbyllim në fakt me pritshmërinë se ti je she nga ai organizimi i përgjithshëm se si do të jetë e gjithë mbrëmja gala. Zoti Topuzi, lidhur me të gjithë eventin, me të gjithë aktorët, si mendoni që do të jetë përgjegjësia edhe e bizneseve për të shfaqur produktet e tyre, por gjithashtu edhe e jurisë? Por ju e përmendët që do të jenë para një përgjegjësie të madhe, po e sa e vështirë do të jetë kjo sfidë? Unë do propozoj se do më nuk është se ne janë mbyllur të gjithë elementet bazë. Besoj se një nga elementet më të rëndësishëm të kuotimit fillestar e bën të më thënë e bëjnë rjetet e shitjes janë shumë profesional dhe nuk janë do më thënë janë të pa anshëm, të pa nuk janë selektiv. Dhe kjo bënd selektimin e parë, që ti si grup, dhe më dhënë, e ketë thjesht, pra njërë që ka 8, e ka kotimin 8, me njërë që e ka 9.5, sigurisht nuk mund të diskutosh, sa do të duash ti ta vendosësh atë në rang, për t'i dhënë një çmim, nuk të le vetë opinionit t'il. Pra, them se do jetë e thjesht, eksperienca do na bëj ne që të... Kam interes edhe për pjesën e bizneseve, pra se si ata do të jenë të gatshëm për të shfaqur produktin e tyre, se një pjesë ndoshta kanë edhe atë padijen se si do të organizohet eventi, se çfarë do duhet të pasqyrohet. Ne do mundohemi të takon bizneseve për mënyrën se si do organizohet eventi. Bizneset do të njoftohen gradualisht, pra hap pas hapi, sipas vlerësimit gradual që do t'i bëhet secilit, që për shembull e para, ata mund të aplikojnë, dhe kur themi mund të aplikojnë, jo të aplikojnë për çmim, por mund të aplikojnë duke na furnizuar me atë dosjen e famshme. Pra dosja e kapacitetit të çdo subjekti, i cili është i lirë të na shkruaj në faqet informative që do t'i shpallim shumë shpejt tek faqja e internetit që po ndërtohet, shoqëruar me rrjetet sociale, duke vënë në dispozicion gjithë potencialin mediatik të Travel Magazine dhe të Albania Excellence. Shpresojmë shumë edhe potencialin e mediave, pra si ju që
Unë ju falënderoj shumë, dhe më thënë që na keni ftuar me dashamirësinë e Bardhit, dhe dua të them që këto do vlerësohen gradualisht, hap pas hapi, dhe do vlerësohen edhe ata që do aplikojnë vetë, por edhe ata që nuk do aplikojnë përmes opinionit, sepse ata janë biznesi që ekzistojnë në treg, do më thënë, ne i janë të gjurmueshme, ne dim ku të gjejmë, i njohim shumë mirë se sa hotele ka Bregdeti, sa hotele ka në për zonat malore, fjala vjen sa resorte, sa qytet hotele city. Ne kemi database-in dhe është shumë më e thjeshtë për ne të bëjmë skartimin e pjesës që nuk ka nevojë, dhe sikur të aplikoj, nuk është e nevojshme pjesëmarrja. Nuk është e nevojshme pjesëmarrja. Mund të jetë pjesë. Dhe nëpërmjet këtij database-i ne jemi gjendje të japim sinjale atyre që mund të aplikojmë. Dhe pasaj hapje garës nëpërmjet rrugëve, nëpërmjet internetit, nëpërmjet reklamave, është i pikë tjetër pasaj që fton ata që ndoshta kanë dëshirë për të bërë pjesë, dhe nuk është e thënë që mund të fitosh këtë vit, mund të fitosh vitin tjetër. Do mund ti bësh pjesë e garës dhe kupton se çfarë vlere ka, çfarë roli ka. Kjo është një pyetje që ngjall kuriozitetet e gjithë, në fakt po u bë ju të dyve duke qenë se jeni organizatorët. Emrat e jurisë janë përcaktuar? Kush do të jenë? Janë përcaktuar disa, po jo të gjitha, jo të gjithë emrat. Ne nuk mund të shfaqim dot për momentin jo, unë shpresoj që të kemi rast shumë shpejt që të bëjmë ca panele të tjera televizive për ta bërë pak më. Por duhet të jemi më të qartë vetë ne se çfarë do ndodhi, domethënë ekspert do merr në analizë gjithë ekspertët, se ka shumë ekspertë turizmit që janë të certifikuar, se ti mund të dal unë them jam ekspert, po çfarë ke konkretisht domethënë? Është e sigurt që do jenë, e para do jenë njerëz me profil publik. E dyta do jenë njerëz me integritet të lartë, që do të thotë në çështë janë njohës të fushës patjetër, turistë mirë duhet të jenë. Po besoj edhe turistë të mirë janë, sepse secili prej atyre që ne kemi menduar ose kemi piketuar, le të themi si juri të mundshme, janë njerëz që në një mënyrë ose në një tjetër janë të lidhur me industrinë e turizmit, kanë kaluar për mes saj ose janë në qendër, janë brenda saj, dhe unë besoj se për shembull edhe pse është pjesë e grupit organizativ, dhe kur them pjesë e grupit organizativ, ne kemi parasysh për eksperiencën e madhe ose ekspertizën e pasur që Zaku na jep, mendoj, ne kemi propozuar ne grupit tjetër që edhe Zaku të jetë një nga antarët e jurisë, sepse përvoja shumë e gjatë në turizëm edhe aftësit. Madje unë e mora si të mirë qënë që kjo do të ishte. Jo, e kam fjalën që nuk është se është vetëm grupit organizativ në kuptimin që do përcaktoj listën. A kupton? Ai patjetër që mund, pra është pjesë e përcaktimit të kësaj liste, por do jetë edhe pjesë e vlerësimit bashkë me një ekip tjetër, domethënë që e kemi menduar, e kemi piketuar si juri. Tani jemi drejt fundit dhe dua të pyes Jacqueline-n lidhur me organizimin. Ndoshta është pak herët për të të pyetur se si e parashikon që do të jetë mbrëmja, si do të jenë emocionet, se ti do të jesh përballë për Jacqueline-n para se të flasë Jacqueline-a vet për veten e vet se në fakt, në fillim të emisionit, unë ndjeva pak në siklet, sepse, si me thënë, do kisha dashur që të ishin tëftuar njerës të tjerë, si Mirilda, që është e jashtë, me po themi, për të folur për ne, ose për atë që po bëjmë ne. Mi po kaq shumë për të folur për turizmin, sa që kjo nuk është një gjë e jona. Thjesht, le themi, menduam të jemi ne ata që do të ofrojmë këtë gjë, por nuk është e jona, është e gjithë turizmit. Kurse përsa i përket Zhakut, ne mund të kishim zgjedhur ose menduar një moderatore standarde nga këto moderatoret që thirren zakonisht në tre ditët e fundit ose kur bëhet plani me pagesë, në kuptimin që kush është e bukur e paraqitshme, që e banë, në një proces, është e bukur edhe zgjon këtë pozitivitet dhe okej, zgjedhim filankën. Ndërkohë që Zhaku e para është gazetare. E dyta është udhëtare, që do të thotë është udhëtare dhe turiste njëkohësisht. E treta është marë, si që tha edhe vetë, dendur me, dhe ajo u tregua shumë modeste që tha kemi ftuar në studio, po Zhaku ka qenë gazetare e terrenit turistik, ne kemi bërë emisione bashkë, në thonë, kepin e Rodonit e Merat, pra kemi shkuar, kemi udhëtuar në vënd. Përveç kësaj, pra mbi të gjitha, është edhe pastaj kjo pjesa moderatore, do me thonë, që e ka certifikuar Flora fillimisht Zhakun, pastaj do certifikojmë ne të tjerët, kështu që menduam se është figura më e përshtatshme
për të qenë një personazh i kompletuar dhe jo thjesht një moderator. Është ajo e cila do të përcjellë atmosferën ose ndoshta do të ndërtojë atmosferën. Është ajo që do të tashë atmosfera, si pret që do të jetë, si e parashikon. Shiko, atë atmosfera vjen vetëm nga mbrëmja gala, pak a shumë, sepse do të kemi fustane të bukura, do të kemi njerëz të bukur, të kujdesur që vinë aty për të vlerësuar, kështu do të kesh para sytë e tyre që do të presin çmimin, për shembull. Shiko, ajo është ndër ndjesit më të bukura, kur ti ke njerëz përpara që do t'i vlerësosh me një çmim, edhe të gjitha të janë të përkujdesur me sytë të ty, me si presin, me sytë tek ty dhe me si presin që të vinë në skenë dhe të marrin kupën apo vlerësimin, është ndër ndjesit më të bukura. Në mbrëmje të tilla ka vetëm një rrezik të vogël që mund të bësh i mërzitshëm, sepse janë 21 çmime që pra ti jep çmimin e parë, jep çmimin e dytë, jep çmimin e tretë. Pastaj ku vjen ke fundi? Edhe janë 21, por unë siguroj vetëm këtë që nuk do të bëhet e mërzitshme këtë herë, sepse do të kemi nga një karakteristikë dhe nga një element për secilin prej çmimeve që do të vijë me kuriozitet tek publiku. Unë e thashë në fillim që një mbrëmje e tillë për mua është vlerësohet si një orientim dhe regulator për tregun, si për ata që ofrojnë shërbime turistike, ashtu edhe për turistët në vetvete. Sepse për shembull, ne nuk kemi shumë resorte spa, po në momentin që ne fillojmë dhe vlerësojmë resortet me spa-n më të mirë, pra ose që ofrojnë shërbimin spa më të mirë, edhe resortet të tjera që mund të kenë parat për të investuar në spa apo që për ta përmirësuar më tepër do të fillojnë të nxiten për këtë çështje. Apo resortet më të mira ekoturistike. Fillon konkurenca mes tyre dhe nga ana tjetër, edhe turisti ose ai publik që do të na ndjek nga shtëpia dhe thjesht, do të fillojë të qartësohet se çfarë turizmi i pëlqen atij më shumë dhe se çfarë mund të zgjedh në këtë kategori. Pra edhe nëse ose nuk ka mund të gjej në brendësitë të çmimeve një subjekt apo një kështu për cilin s'kishte dëgjuar fare. Fjala vjen sepse nuk ka qenë i azhurnuar me situatën turistike aktuale. Është pothuajse si vendosja e një harte brenda një mbrëmje të gjithë subjekteve. Është një utrëfyes, do të thashë unë. Është një utrëfyes për turizmin në Shqipëri. Zoti Topuzi, kishte diçka për ta përmbyllur lidhur me këtë event? Jo, unë do thosha edhe këtë që është momenti interesant sepse do jetë fund shtatori. Nuk do jetë as dimër, do jetë jashtë besoj në një ambient nga ato resortet që ne i kemi tani jo pak. Dhe kështu do jetë një ambient i gëzueshëm për vetë mënyrën e organizimit. Dhe shërben edhe për këtë, do në pjesën më të madhe njerëzit edhe bëjnë dhe biseda pune, bëjnë dhe kontrata. Dhe jam përdor, pra, çau teli. Do të ketë benefite. Do të ketë benefite. Çau teli e keti, ku e ke, un kam agjenci, kemi bashkëpunuar. Dhe për këtë jam shumë, më pëlqen shumë kjo gjë sepse ne në takimet që bënim me shoqatën ballkanike, kemi mbaruar më shumë punë sesa, si më thënë, ka qenë vizitë thjesht kortezie për shoqatën. Në fakt, po më vete të duar trokas. Më vete të duar trokas për faktin që e morëm përsipër për ta bërë këtë gjën, pavarësisht që u shprehet më herë që është herë të zhbon, më në fund ndodhi, pa rëndësi ka kur mund kishte ndodhur, po ndodh. Do të ketë vend për të përmirësim, se nuk do të ketë diçka. Edhe duhet të duar trokitur qoftë si mendim, plus pastaj për punën kolosale që po bëhet. Ka ardhur momenti që ne të promovojmë veten, kur them veten gjithë Shqipërinë, me gjithë kapacitetet, resortet, ekspertët, institucionet, që qofshin këto në administratë, por kryesisht iniciativën private. Unë e vlerësoj shumë iniciativën private dhe kjo është moment, ky është momenti që iniciativa private të dalë në sipërfaqe. Të mburet për atë që ka të mirë, të përmirësohet për atë që duhet i përmirësohet. Nga dy gra dhe Zaku, po nga dy gra që kanë gjithë jetën që janë sipërmarrëse private dhe do të shpërtojnë vlerësim. Në të rësi po flas për të rësi, ndërsa individët kanë duar trokitjen time kanë pas shumë herë se sa thjesht kjo ngjarje, po gjithsesi për gëzime sepse nuk është nismë vogël. Është edhe një element tjetër shumë interesant që është një mbrëmje që takohen njerëz që janë gjatë gjithë kohës në kontakt me udhëtar, pra me eksperienca të reja. Dhe kjo është ndër pjesët më të bukura, mendoj unë, që e bën më të hapur të gjithë universin e asaj mbrëmje. Në fakt, unë për karakteristikat e mbrëmjes së fundit, pra mbrëmjes galale, themi, do kisha dashur vërtet flisja gjatë njërë tjerë, sepse hapsirat për ta bërë atë sa më të bukur, sa më mbreslënëse dhe sa më të paharrueshme do jenë të pafundme për gjatë gjithë verës dhe një prej atyre elementëve që përmendi Zaku, që zakonisht në gjuhën e turizmit quhen takime B2B, sot janë në mod në turizëm, dhe bëhen panajiret enkas B2B që do të thotë ti shkon në Londër, në Berlin, në kudo, vetëm për të bërë 4 ose 5 orë B2B me operator të ndryshëm për cilët ti paguan, kështu që ata që do vinë atë ditë për të marrë çmimin e tyre
të cilët do të ftohen përmes personazheve të tjerë të njohur të botës së bizneset ose turizmit për të takuar me njëri tjetrin, do të jenë vetëm do jenë kurorëzimi i gjithë kësaj pune të madhe. Ajo me cilën do doja ta përmbyllja dhe shpresoj të mos jetë shumë e gjatë. Turizmi sot aktualisht gjeneron 17% të prodhimit brendshëm bruto sipas statistikave dhe sipas pohimeve të ministrisë. Pjesa formale gjeneron 17%. Por pjesa informale që është po kaq e madhe sa ajo pjesa, domethënë, ndoshta më e madhe, ndoshta më e madhe është tamam si modeli i icebergut, gjeneron shumë më shumë dhe formale apo jo për ekonominë, ajo i jep jetë dhe mban, le të themi, me të ardhurat të përditshme një pjesë shumë të mirë të popullsisë shqiptare. Dhe si përmarrja private, është të paktën 3 deri në 4 hapa para gjithmonë para, le të themi, iniciativës ose mirëmbajtjes apo të si përmarrjes së përgjithshme publike. Pra, ka ardhur koha që gjithë ky guxim dhe gjithë kjo vështirësi e madhe e tregut privat kaotik në Shqipëri të vlerësohet. Dhe ne shpresojmë me atë modestin ton që ta vlerësojmë sa do pak, të na kënaqen sa më shumë edhe ta arrim ta bëjmë pra vjetore sepse vërtet e meriton. Kemi arritur edhe këtë të premte në fund të emisionit Zoom Travel, diskutuam rreth një eventi i cili synon gjatë gjithë kohës për të vlerësuar maksimalisht aktorët e tregut turistik, por gjithashtu edhe ne nga Studio e Premium Channel ju urojmë vazhdimsinë e mëtejshme një eventi të tillë i cili në fakt vetëm të mira sjell dhe patjetër ne diskutuam edhe sfidat dhe gjithçka tjetër. Ne do të rishihemi përsëri të premten e ardhshme si gjithmonë në ekranin e Premium Channel. Deri atëherë, javë të mbarë.